Basketbolisti Miri i vllaznisë Alger Gjona i ardhur nga Tirana në ekipin Kuqe Blu tregon se pse ka zgjedhur që këtë pjesë të sezonit ta përfundojë në Shkodër. Gjona i pranon se vllaznia është skuadra më e mirë dhe për të është kënaqësi që të luash me këtë skuadër. Të luash me ekipin e vllaznisë është kënaqësi. Është për mua është një ekip më i mirë në Shqipëri. Nga stafi teknik deri ke lojtarët në fund janë gjithë profesionistë. Për mua është gjë shumë e bukur fjalë thjesht e vllaznia. Çdo kush do kishte qejf lutem me vllaznin. Ideja është që duhet sa më shumë të bashkohemi dhe të luajmë me ekipin që të njohim më mirë dhe njëri tjetrin. Deri tani duket shumë mirë. Shpresojmë që të vazhdojmë akoma më mirë dhe të realizojmë ato objektiva që kemi. Gjona i shprehet se i kanë munguar trofeet vitit të fundit sepse vllaznia kryesisht i ka fituar që të gjitha, ndaj edhe kjo është një arsye më shumë që ka bërë që Tiranasi të bashkohet ekipit Kuqe Blu. Ka 2-3 vitet e fundit domethënë na ka munguar sepse vllaznia i ka marrë të gjitha domethënë trofeet, po shpresojmë që tani kemi mundësinë t'i marrim prapë dhe të vinë gjithë trofeet në Shkodër, gjithashtu edhe unë jam pjesë e ekipit dhe ti kam të tre kupa domethënë. Gjona i ka zhvilluar dy ndeshje deri tani në miqësore që vllaznia ka zhvilluar për Ball Teutës, ka bërë një paraqitje të mirë me ekipin shkodran. Luan në pozicionin 3, pozicion në cilin vllaznia ka nevojë dhe tashmë me ardhjen e tij është një çështje e mbyllur. Edhe trajneri shkodran Bledar Gjeçej ka vlerësuar Gjonain për aftësitë e tij dhe cilësi që ka si një basketbollist i domosdoshëm për vllaznin, skuadër e cila pretendon fitimin e të gjitha trofeve.